Kuptoj, Zoidana e duke ndalur, në fakt, në fillim, në fund vitit, kisha zotin Qorqoli, me cilin diskutua, le themi për analizën e vitit 2022, e pyet edhe ato, por duhet të pyes dhe ju, sepse duhet të shoh perceptimet e ekspertëve ndryshëm të ekonomisë, sepse shohim gjithë kjo situatë që po ndodh, kriza e çmimeve, diçka tjetër, ka ardhur si pasojë asaj çfarë po ndodh mes Rusisë dhe Ukrainës. Por nëse konflikti përfundon në një moment të caktuar, sa kohë do duhet që ajo çfarë ndodhi të le themi të reflektohet në ekonomitë e vendeve të Bashkimit Evropian, përfshirë dhe Shqipërisë, pra rikthimi në normalitet nga momenti i përfundimit të luftës? Thimi, nuk besoj se ne do kemi një rikthim të shpejtë në normalitet. Ta zëm se lufta do përfundoj sot, duhet edhe një vit ose dy vjet të tjerë. Ka shumë? Themi, unë besoj se po, sepse kemi, mos të harrojmë që kemi gjithmonë vazhdimin e abuzimeve me çmimet. Kemi pasur, sidomos nga pandemia, një përqendrim të ekonomisë, jo vetëm Shqipëri, po flas në rang botror tashmë, sidomos të lëndëve të para në duart e kompanive më të mëdhaja. Pra, ato kompani që mund të kenë qenë të mesme apo të vogla, që mund të bëni konkurrencë çmimi, tashmë janë bler apo janë kanë shkuar drejt falimentimit pikërisht nga situata ekonomike. Dhe që të rikthehemi përsëri mbrapa, unë besoj se do doj minimalisht një vit është e sigurt një herë, sepse këto nuk bëhen me një rritja çmimeve, bëhet me një të rëndë. Me një herë, ndërsa rikthimi pas nuk do. Doj shumë dhe do doj politika serioze, qoftë nga Banka Qendrore Evropiane, po qoftë nga Banka Botërore dhe nga politikat e mirëfillte të shteteve më të fuqishme. Ne jemi gjithmonë bishti kavallit që ne pasi ka përfunduar gjithçka, kanë kaluar një 5 viteve, një 5 vite kujtohemi që ndoshta duhet edhe ne të bëjmë ndonjë gjë këtu brenda. Kështu që një vit një herë është e sigurt mbas përfundimit, por kjo luftë nuk i dihet kur do përfundoj ose do ndizet ndonjë konflikt tjetër, se me sa duket në Ballkan po e po. Por edhe sipër Ballkanit tashmë sikur ka shkëndija që mund ta shtynë edhe pak më shumë gjithë situatën e paqëndrueshme gjeopolitike. Zoidana, edhe nuk e di nga gjithë kjo situatë, edhe më herët kemi diskutuar çfarë ka mësuar Shqipëria. Shqipëria dhe Kosova, edhe Maqedonia e Veriut. Nuk po flas për Europën Ballkan, po flas për le të themi ekonomitë me Shqipërisë e Kosovës. A kemi nxjerrë një mësim ne për të qenë komplementar, për të ndihmuar njëri tjetrin kur nuk kemi jo rast energjisë, pra produkte në mënyrë që mos jemi të varur nga ajo çfarë ndodh mes Rusisë dhe Ukrainës për drithrat dhe për diçka tjetër. Pra mendon që mund kemi nxjerrë një mësim? Nëse do të kishim zero ndonjë mësim, do të thotë që ne nuk duhet të kishim asnjë lloj kontrolli doganor, duhet të kishim të njëjtat taksa, të njëjtat ligje ndërmjet dy shteteve. Fakti që ne kemi akoma kontrolle doganore, kemi TVSH të ndryshme në dyja vendet, kemi produkte ku kanë çmime reference të ndryshëm, qoftë në Shqipëri dhe qoftë në Kosovë. Nëse ti nxjerr një produkt nga Shqipëria që në Kosovë ai ka një çmim reference tjetër, ndërkohë nëse nga Kosova në Shqipëri ka një çmim reference tjetër. Pra, do të thotë që ne nuk kemi nxjerr shumë mësime. Ne fatkeqësisht vazhdojmë akoma me lojra politike, pavarësisht se kemi biznese që në Kosovë janë rihapur edhe në Shqipëri dhe kundërta, që deri diku ndihmojnë ose kërkojnë të ndihmojnë në këtë bashkimin ekonomik. Por deri sa të jetë një bashkim i mirëfill ku dhe legjislacioni të jetë njësoj, atëherë do të thotë që ne do vazhdojmë përsëri, do na duket sikur do kemi Serbin më afër se sa Kosovën. Dhe me kjo Open Balkan, ajo linja jeshile që u trombetua me të mëdhaja nga vendet që u bën pjesë, nuk është se zgjidhim ndonjë gjë, vetëm thjesht ngelemi në rrafshin e demagogjisë. Ju kuptoj, por për te demagogjisë, tani, si ekspert ekonomie, çfarë këshille i jep bizneseve në Shqipëri dhe bizneseve në Kosovë, si për marrëzve në Shqipëri dhe në Kosovë, një këshillë falas, për dyshim, për të rritur më shumë bashkëpunimin dhe ndërveprimin mes nesh? Ajo gjë që mund të bëj biznesin në Kosovë dhe biznesin në Shqipëri me njëri tjetrin, përveç shkëmbimit të know-how, të gëdishmërisë dhe dhënieve prioritet, pra produktet të shkojnë me prioritet nga njëri vend tjetër duke lënë këto vendet e tjera, pasaj biznesi nuk ka shumë në dorë se sa nëse vendosen disa ligje që kufizojnë ose detyrojnë të dalim me një çmim më të lartë produkte shqiptar në Kosovë, ku nga ana tjetër kemi produktin serb që del me çmim më të lirë se produktet e tjera, bizneset me njëra tjetër sa do të mundohen përsëri nuk e kanë forcën. Kjo duhet të jenë politika, thimi, në bazë, sepse në fund fundit ekonomia dhe politika janë të pandara nga njëra tjetra. Bizneset me njëra tjetër vetëm thjesht mund të rrisin bashkëpunimin duke shkëmbyer know-how-n, pse jo,
pse jo edhe ndoshta dhe punonjës nga njëra nga njëri vend në tjetrin, por edhe deri diku nëse do arrim pas një biznes nuk do pranoj të ketë marzhet, të uli marzhet vetëm thjesht për të rritur bashkëpunimin, sepse tashmë disa biznese shqiptare kanë dalë në Europë me eksportet, me produktet e tyre dhe normalisht fokus kanë fitimi dhe fitimi më i lartë është në Europë. Unë besoj se ne duhet të jemi një treg i vetëm, pra Shqipëria dhe Kosova duhet të ta shikojnë veten si një treg ku dhe duke qenë i tillë dhe konsumi pastaj nga dy anët është më i madh dhe normalisht edhe bizneset pastaj arrin të marrin edhe më shumë forcë. Por gjitha këto biznese nga njëra pra ndërmjet tyre është vetëm këto mund të bëjmë me njëra tjetrën. Pastaj duhet të jetë se s'bën shtetet përkatëse që duhet të ndërhyjnë të bëjnë politika konkrete. Nuk kemi më nevojë për fasada, ambledhje qeverish që ngelen në firmosen e disa letrave dhe pastaj qëndron aty. Ne kemi akoma një dogan që paguajmë ose kemi një tra rruge që paguhet 50 euro shkuarje, 50 euro ardhje. Dhe kjo nuk është se ndihmon, kjo është thjesht një sinjal që nuk ka interes, sidomos nga pala shqiptare, shikoj më shumë që të ketë një bashkëpunim. Shikoj më shumë Kosovën të gatshme që të krijojë bashkëpunim me Shqipërinë sesa Shqipërinë. Zojdanaj, dhe në fund duhet dalim një këshill për qeverinë. Le të them nga ajo që nga gjithë ky projekt buxhet, çka këshilli jep qeverisë për vitin 2023, më pas dhe një urim për shqiptarët. Por fillim dajmë tek këshillat për qeverinë. Këshillat e qeverisë, gjëja më kryesore që duhet të bëj është të na dëgjoj kur flasim, edhe të ulet me grupet e interesit, ku në çdo vendim që bën, mos të merren vendime arbitrare, dhe çdo politikë që bëhet të bëhet në të mirë të vendit dhe duke studiuar, mos të bëjmë më vetëm thjesht të shfrytëzojmë, deri pse ne kemi shfrytëzuar. Duhet e përsëris të rikthehemi te ekonomia kombëtare. Nuk është mëkat ose gabim të thuash që do më ndoj për ekonominë e brendshme. Unë nuk them që ne të penalizojmë importet, sepse duke qenë pjesë e CEFTA-s nuk mundet ta bëjmë këtë, por ama duhet që të subvencionojmë sipërmarrjet shqiptare, të subvencionojmë ekonominë vend dhe deri diku ta formalizojmë ekonominë. Nuk formalizohet ekonomia me politika shtrënguese dhe me politika me gjobëvënje. Ajo asnjëherë nuk e formalizon përkundërse, jep efektin e kundërt. Dhe gjatë tjetër që duhet bëj qeveria shqiptare të heqë dorë nga amnistia fiskale, e bën në këtë lloj mënyre. Duhet, pse jo, le të bëjë një falje fiskale, po amnistia bën në këtë lloj mënyre, legjitimon abuzimin dhe e ndihmon edhe të shtohet edhe më shumë. Dhe pastaj është çështja e portit të Durrësit që ajo duhet të riparë me shumë kujdes. Pra kur them amnistia fiskale, kemi parasysh pasaportën e ardhur. Pra besoj i lidh të dyja. Absolutisht. Unë i lidh, shikoj, amnistin fiskale, pasaportën e ardhur dhe portin e Durrësit. Janë 3 në 1. Unë i lidh si një projekt i vetëm që ka një qëllim të vetëm, legalizimin e parasë së pisët. Dhe kur them para e pisët, nuk i fokusohem më shumë parasë që vinë nga droga, se sa parasë që është vjedhë, që është këtu brënda, që vinë nga korupcioni, nga vjedhja qytetarëve shqiptarë, nga mashtrimi. Kurse, urimi shqiptarëve, gjë më kryesore që unë shpresoj që populli shqiptar një ditë të arritë të vendosë atë drejtues që vërtet mendon për vendin, mos të gënjehet nga një thes miell dhe të shikoj vërtet të ardhmen e tij. Po pa të ardhmen, po desh i veten e tij, besoj se kjo do mjaftoj që gjithë klasës politike t'i tregojë vendin. Zojdanaj, shumë faleminderit që kënaqësi të bisedonim këtë fillim viti për sfidat ekonomisë shqiptare, ju dha këshilla shumë të vëra për qeverinë, shpresoj me rish na dëgjoj. Faleminderit edhe një herë dhe një vit të mbar. Faleminderit juve, vit të mbar edhe për ju dhe uroj që herët e tjera të flasim gjëra më pozitive se kaq. Ato urojmë, të gjitha të urojmë bashkëm dhe unë urimin tuaj. Faleminderit edhe një herë.